Mbështetur në rregulloren e përgjithshme të Universitetit Ismail Qemali, miratuar nga Senati Akademik i këtij universiteti, i jepet titulli Nderi i Universitetit të Vlorës, Zotit Albert Habazaj, titull që i është dorëzuar Zotit Habazaj nga rektoria e Universitetit të Vlorës, profesor doktor Aurela Saliaj. Në fjalën e saj, Saliaj thekson se puna, kontributi i Habazajt është më i madh se ç'mund të nderojë ky titull më maksimali që mund të jepte Universiteti i Vlorës. Saliaj thos se ky titull jepet në nderim të kontributit të jashtëzakonshëm në zhvillimin dhe modernizimin e bibliotekës universitare, por edhe për përkushtimin e palodhur ndaj komunitetit lonjat, si dhe për trashëgimin që Habazaj la pas. Atëherë e organizuam të ceremoni dhe e iniciuam e propozuam marrjen e titullit Nderi i Universitetit për Zotin Albert Habazaj, duke qenë përkohës të vetëdijshëm që çfarëdo që të bënim nuk do ishte mjaftueshëm për të vlerësuar deri në fund ashtu siç duhet figurën e multidimensionale, figurën njerëzore siç e thonë. Por unë sot paktën një vlerësim maksimal që mund të jetë universiteti po e jap sot në emër të Senatit Akademik të Universitetit Ismail Qemali, i akordoj Zotit Albert Habazaj titullin Nderi i Universitetit në nderim të kontributit të tij të jashtëzakonshëm në zhvillimin dhe modernizimin e bibliotekës universitare, për përkushtimin e palodhur ndaj komunitetit vlonjat dhe për trashëgimin e thellë që ai la pas. Një frymëzim që do të udhëheqë në mbështetës brezat e ardhshëm të dijes dhe kulturës akademike. Në podium, mes emocionëve dhe lotëve, Albert Habazaj e cilëson këtë titull si tepër të rëndë, një vlerësim me peshë për punën dhe emrin e tij, një mirënjohje për rektoren e Universitetit të Vlorës, Aurela Saliaj, si iniciatore e këtij nderimi të lartë, teksa Habazaj e cilëson gjithashtu si ditën më emocionuese të jetës së tij. Shumë e madhe. Shumë e rëndësht. Do mundojmë ta mba. Me dinjitet e me thjeshtësi, duke nderuar emrin tim, tërbaqin tim, prindit e mi, u bë dritë shpirti ku prehen, familjen time, mbesat e mia, nipin tim. Rektore, minjoj. Qatrim jam unë, si jam trim fare. Në këto qaste më emocionuese të jetës time, duhet të bëjmë gur falënderimi për ju, të gjithë ju, që bët kaq të madhe bibliotekën e Universitetit Ismail Qemali. Duke falenderuar të gjithë ata të cilët janë prezent në sallë dhe morën pjesë në këtë nderim dhe njëkohësisht gëzim të tij, Habazaj mes lotëve thos se gjithmonë është përpjekur që punën ta bëjë mirë, por edhe me korrektësi. Albert Habazaj tregon se për shumë gjëra në jetë ndihet krenar, por mes tyre veçon më të rëndësishmet, si kontributin e tij personal në drejtimin e bibliotekës të universitetit, krijimin e himnit të Universitetit të Vlorës dhe drejtimit të grupit 10 shqiponjat e tërbaqit. Nuk kam bërë malen bashkë. Unë ditë ta peshoj veten, se peshoj të tjerat a i sa mundem, është e pa mundur të bësh malet bashkë, ka punuar si gjithë tjerët. Vetë se punën, mendoj se e kam bërë mirë, për derisa vlerësohet, dhe e kam bërë me ndershmëri profesionale, me korrektes, pa tjetër së parjes fundi me shumë dashuri e thjeshtësi. Ndihem krenar për 3 gjëra që kam bërë përveç punës si gjithë tjerat. Bibliografit e universitetit që i përmendi dhe profesor Rolandi dhe janë vërtet diçka e veçantë që nuk mund ta bëj kushdo te modestisë. Po ashtu hymnin e flamurit, hymnin e Universitetit Ismail Qemali
dhe falapsirës mirëkuptuese e fisnike që më la sa isha këtu ish rektori, profesor Roland Zisi, organizimin dhe mbajtjen me dinjitet të një grupi unikal në Vlorë dhe në Labri. 10 shqiponjat e Tërbashit, element emancipues i shoqërisë sonë, ende me relief të thyer e të thepisur mentaliteti. Ceremonia e mirënjohjes të shkrimtarit, publicistit, profesorit të mirënjohur Alberta Bazaj, siç i ka ie, u mbyll me duar trokitje nga personat prezent në sallë, si një vlerësim simbolik për punën e palodhur të tij, por edhe atë se çfarë përfaqëson figura e intelektualit, njohuesit të kulturës, lëvruesit të mirë të gjuhës shqipe.